Diçka. Ronaldo, ce ka dhënë për sportin e ka dhënë, domethënë. Unë mendoj që është ideja, domethënë. Mendon ti? Mendoj. Jo. Mendoj unë. Kur tjerët shkojnë me pushime, ai përmison shpejtësinë. Është mendimi im. Tani, nëse po më merrni mendim, ç'a e ka dhënë për sportin e ka dhënë me gjitha. Tani e kemi parë në shumë skuadra. Mendoj që ka ardhur koha pak t'i liroj vend të tjerëve. Ai tani mendoj që po los thjesht për të bërë lek, edhe për të bërë sport. Manchester United bëri habiti Old Trafford. Unë pak në kështu e mendoj, po bën lek, po los që të bëj lek, që ku t'lej sportin, pak të na i t'ket diçka brapa që t'lej. Jo, në të i ka ato. A i legët i ka, po los akoma me shumë që... I ka me shumë, i ka me shumë.